Në Kosovë ka filluar fushata e korrje shirjeve, çdo vit del në pa edhe dukuria e djegjes së hamulloreve që janë raportuar kohët e fundit. E nga këto djegje e kanë psuar edhe arrat e mbjella, ku një bujku i është djegur më shumë se gjysma e arrës me grur. Këto ka fillu zjarri, edhe ka vazhdu krimi. Atë që e mbolli nuk e korri. Kjo si shkak i zjarrit që ja përfshiu mbi 2 hektar me grur fërmerin nga Graboci e përm të Obiliqit, nga ku i shkuan dëm 15.000 kg me grur një dit para korjeve. Kemi prit rendimentin mjaftë mirë, se kemi bo punën për me prit rendimentin, nuk o ka kësmet. Pasi është evoku zjarri, kanor policia e kanë vërtetu që është shkak fakturi njeri. Por një tjetër fërmer i kësaj ane arriti ta korë si përfaqet me grur, por me gjithatë ai apelon që edhe pas korje shirjeve të mos ndizën zjarre. Edhe pse këtë vet ka pas të rishura gjatë mujës janarë dhe shkurt, me një mas shumë të madhe, si pas meteorologëve, rendimentet si vjetë janë të përgjysmura, krahasuar me vitin e kaluar. Po na sa do kudo, do të apunujmë tukën, se nuk e lamë dirinë. Edhe ekspertët e buqësisë apelojnë që mos të ndizen hamulloret, pasi kjo është dëmshme për tokën. Fatkeqësisht, një kategori e caktuar e fermerëve të pandërgjegjshëm, edhe së tek kësaj dite është prezente djegja e hamujve ose kashtës, siç e quajmë në gjuhën popullore, është dukuri që krijon veç disavantazhe. Pra vetëm dëmë, fermerët nuk duhet ta djegin kashtën, të njëjti duhet ta përmbysin ose të zbatojnë një lavrim të cekë që ata mineralizohet, meqense është një lloj plehu. Për numrin e këtyre rasteve, folën edhe nga zjarfikësit në Prishtinë. Në 6 mujorin e parë, i kemi 822 intervenime. Për e tyne, 250 e diçka kenë vetëm të hapsira, do me thonë bari thatë, pyje, hamullare, këtë shumë edhe. Zeka njoftoj se në 6 mujorin e partë të kiti viti, deri me tani në 4 komuna që mbulojnë, janë shkaktuar mbi 500 zjarre.